Miropafshim. Është ndar nga jeta në moshën 90 vjeçare Konstantin Ropi, heroi i letrarizuar i subjektit të filmit Partizani Vogël Velo. Ropi ka lindur në Leshnicë të Vithkuqit në vitin 1930 dhe mbeti jetim që në moshë të vogël, pasi i vran prindrit. Që në moshën 12 vjeçare ai doli në mal Partizan dhe është personazhi real i filmit të Kinostudios Shqipëria e Re, që u kthye në heroin e filmit Partizani Vogël Velo. Pas çlirimit ka mësuar në një shkollë ekonomike për kontabiliste në vitin 1947-1948. Më pas ka studiuar në shkollat ushtarake në Bashkimin Sovjetik. Në Tiranë përfundoi shkollën e bashkuar të oficerëve dhe Akademinë Ushtarake. Më pas kur mbaroi Akademinë Ushtarake, shkoi me shërbim në Durrës, ku shërbeu për vite me radhë. Pas daljes në pension u rikthye në vend lindje në Korçë. Konstantin Ropi kishte në zotërim një arsenal dekoratash të marra për veprimtarinë e tij në luftë.